toka është planeti ynë, shtëpia jonë, vendi në cilin neve jetojmë dhe krijojmë jetën. Nëse ne nuk kujdesemi për tokën, për shtëpinë tonë, për ekzistencën dhe mirëqenien e saj, ne drejt për drejt kemi rrezikuar vetë ekzistencën dhe mirëqenien e secilit prej nesh. Dhe si e kemi rrezikuar? Duke ndotur, duke hedhur mbeturina, duke liruar gazra të ndryshme në vende pa vend. Dhe kësaj neve po shkatrojmë shtëpinë tonë. Një punë të madhe që do të mund ta bënim secili prej nesh është që të fillojmë nga vetja jonë dhe të japim kontribut me një gjë shumë të thjeshtë. Një shishe plastike, po ta largoni nga rruga, ta largoni nga toka, ju keni shpëtuar tokën, ju keni ruajtur tokën për 500 vite, sepse aq vite i duhet planetit tonë që të bëj degradimin e një shishe plastike apo edhe qoftë të një qese plastike. Dhe është shumë njerëz ka në Kosovë dhe në vendet tjera të botës të cilët janë duke bërë shumë që ta ruajnë planetin e tyre, ta ruajnë shtëpinë e tyre. Dhe ky numër do duhet të rritej gjithmonë edhe më shumë nga dita ditës të shtohej dhe po besoj që nga dita ditës është duke u shtuar edhe në Kosovë, nëse mund të themi kështu, si pjesë e organizatës Let's Do It Kosova. Për të folur për aktivitetet të cilat ata kanë pasur sot në fakt ata kanë ndikuar që të largohen për 500 vite ca shishe plastike, ca qese plastike të cilat kanë qenë të vendosura në hyrje të parkut Gërmia. Për të folur për aktivitetin që ata kanë pasur sot, për aktivitetet që do të kenë në të ardhmen dhe për gjithë punën që kanë bërë, unë kam deri dhe kënaqësinë që në mua në studio kam dy personazhe shumë të rëndësishëm. Njërin po besoj e njihni, është Luan Hasanaj, drejtori Let's Do It Kosova. Dhe kemi një zonjë, është Heidi Solba, e cila është udhëhece e rrëzimit Let's Do It Kosova. Kemi edhe Norën, e cila sot, përveç që është pjesëtare e Let's Do It Kosova, sot do të na ndihmoj me përkthim me zonjën Solba. Por para se të zhvillojmë këtë bisedë, unë do doja që t'ju sjellim pak pamje dhe disa deklarata prej pjesëtarëve të Let's Do It Kosova, të cilët sot kanë qenë në hyrje të parkut Gërmia dhe kanë bërë ato që do duhet ta bënim secili prej nesh, të pastrojmë shtëpinë tonë, planetin tonë, Kosovën, tokën, gjithë botën. For one day. This way, I still cannot explore this way because I'm. Calling private companies to cover. Oh, it's a culture which has to be. Yep. Ervin Shej, koordinatori i lëvizjes Ta Pastrojmë Shqipërinë. Kemi ardhur sot në Kosovë për t'u bashkuar aksionit që na bashkon gjithmonë. Është një aksion mjaft i rëndësishëm, jo vetëm në Shqipëri dhe në Kosovë, por në tëm botën. Për këtë arsye ne jemi mbledhur faktikisht edhe këtë ditë në Shqipëri për Akademinë e Liderave dhe jemi duke punuar së bashku për aksionin e madh botror të 15 shtatorit të 2018-s. Ajo që edhe do ndodhi sot tu është pikërisht një model i asaj çfarë do ndodhi në 15 shtator të 2018-s. Ky është një mesazh për të gjithë qytetarët e Kosovës, të Shqipërisë dhe të gjithë botës, që të gjithë së bashku të mblidhemi dhe të bëjmë diçka konkrete për mjedisin. Është koha të veprojmë dhe koha është tani. A jemi gati për 15 shtatorin? Absolutisht po. Jemi gjithmonë gati dhe pa diskutim 15 shtatori ka për të kthyer në një ditë historike për radhë të parë për kombin shqiptar, por edhe për gjithë botën, për të dhënë një mesazh shumë të fortë që duke qenë së bashku vetëm ashtu mund ta ndryshojmë mjedisin. Është shumë e rëndësishme që qytetarët të vetëdijsohen, të mbrojnë mjedisin, jo vetëm të presin nga autoritetet të veprojnë, por në atë parë duhet të jenë qytetarët ata që duhet të veprojnë dhe në këtë mënyrë të nxisin edhe më shumë autoritetet dhe pse jo të ushtrojnë edhe më tepër presion të autoritetet për të vepruar dhe ato. Është një mision i përbashkët që nuk është vetëm përgjegjësi e njërës pala apo e tjetrës, por është një mision që është dhe një përgjegjësi e përbashkët për të gjithë. Ndaj i ftojmë edhe një herë që të gjithë qytetarët, që të gjithë institucionet lokale dhe qendrore
të shtojnë vëmendjen e tyre, të shtojnë masat, të shtojnë investimet, të shtojnë impenjimin e tyre për ta bërë Kosovën një shtet më të pastër dhe më të gjelbër. Lezojt Kosova është pjesë e javës së diplomacisë klimatike, e cila po organizohet nga zyra e Bashkimit Evropian dhe ne kemi pasur rastin të ftohemi nga zyra e Bashkimit Evropian që t'i bashkohemi aktiviteteve për gjatë gjithë javës. Këto aktivitete kanë filluar nga data 23 dhe do të mbarojnë sot me datën 30. Sot Lezojt Kosova është organizuar që ta realizojë një aksion simbolik pastrimi, i cili do të vazhdojë edhe me mbjelljen e disa fidanëve me qëllim që të promovoj ruajtjen e mjedisit. Andaj ne si iniciativë nuk hezitojmë të bashkohemi aksioneve të pastrimit kudo që na thrasin, vetëm për të promovuar rëndësinë që ka mjedisi dhe për të ftuar gjithë njerëzit që të mos hezitojnë dhe të bashkohen në vazhdimsi këtyre aksioneve të pastrimit që janë të mirë gjithë vendit. Kam marrë pjesë në këtë organizatë pasi që dua që Kosova të jetë shumë më e pastër dhe dua që të gjithë qytetarët të vëdisohen sa më shumë se nëse ne ndotim mjedisin, ne vetëm vetën tonë ne shkatrojmë, pasi që çdo gjë është e lidhur me mjedisin, edhe kisha bërë thirrje të gjithë qytetarëve të Kosovës që t'i ushtrojnë një rëndësi sa më të madhe mjedisit, sepse mjedisi është problemi kyç me të cilën ne duhet të merremi dhe mendoj që nëse ne merremi më shumë me këto aktivitete, qytetarët inkuadrohen më shumë në këto aktivitete, Kosova do bëhet shumë e pastër dhe shumë e mirë për të gjithë qytetarët e Kosovës dhe do të kenë jo vetëm një mjedis të mirë, por edhe një jetë shumë më të shëndetshme. Bashku kësaj iniciative vite më parë me qëllimin që të krijohemi një grup njerëzish me gjithë vullnetin tonë dhe dëshirën tonë për të ndryshuar diçka në vendin tonë. Fatkeqësisht ka 6 vite që ne po tentojmë të ndryshojmë këtë shprehi tonë të hudhjes së mbeturinave dhe po tentojmë ta përmirësojmë këtë papërgjegjësi dhe gjithë jemi të përgjegjës karshi mjedisit ku jetojmë. Unë do i bëja thirrje dhe do i lysja të gjithë qytetarët që tani më ka ardhur koha që ne të ndryshojmë qëndrim ndaj mjedisit, ne ta trajtojmë mjedisin sikur se i trajtojmë shtëpi. Po, sikur se i trajtojmë shtëpitë tona, tha Nora, dhe unë dua të mbes te kjo deklaratë e fundit për t'ju drejtuar zonjës Heidi. Norën sot e thashë që përveç që kemi aktiviste, sot ajo do të na ndihmoj në përkthim me bisedën. Heidi, dua të mbes tek deklarata e fundit që tha Nora, që tashmë është koha e fundit që secili prej nesh do duhet bënte diçka më shumë për tokën, për vendin, për shtëpinë ku ne jetojmë. She wants to say in my last statement what I've said, it's time to definitely do something for our houses, for the planet and for everyone. Yes, I think the most important thing is awareness. People know how much actually consuming and trashing and so on. What they're consuming, what they're buying, how they are buying, how they're using, how do they make some kind of segregation in their households, and what happens after that with the trash in the house. So it's important. Po, është dhe pyetja vetë dia, ne duhet të jemi të vetëdijshëm për konsumin, për atë çka blejmë, për atë çka përdorim dhe pastaj ku e hudhim dhe ku e lëm atë jashtë shtëpive tona. Dhe cili do duhet të ishte hapi i parë që secili prej nesh do të mund të bënte që ta përmirësojmë, ta shpëtojmë tokën, më mirë themi kështu. And which would be the first step from each of us to help the planet. Actually, there are a lot of things to do. The awareness how to consume, for example, plastic bottles, which is harmful absolutely to the nature. So if you talk about the plastic and the waste which is going to the marine and to the ocean, it's 8 million tons each year of the plastic is going to the oceans, and 80% of them is coming to the mainland. So people throw away the plastic bags, using the plastic bags, plastic bottles. Instead of that, it might have some kind of nice decorations? No. Thermos? Yeah. Exactly. Use those and don't buy things with and end up in the plastic bags. Okay. So, Yes. Okay. Thotë se ka shumë gjëra për të bërë. Nëse flasim për plastikën, thotë duhet të fillojmë nga konsumi, sepse në ujëra
ka 8 milion ton plastik në vit që hidhen dhe 80% e tyre përfundojnë në toka. Dhe thotë se duhet kemi kujdes në mënyrë se si konsumojmë dhe ne mund ta zëvendësojmë plastiken me termos. E qartë. Zotri Luan, ju hapin e parë keni bërë para shumë vitesh, duke filluar një aktivitet vërtet të rëndësishëm në pastrimin dhe vetëdijesimin e qytetarëve të Kosovës, në kuptimin e pastrimin e Kosovës dhe vetëdijesimin e tyre. Sa jeni të kënaqur me gjithë këto vite, sa keni arritur në fakt të vetëdijesoni qytetarët tonë rreth rëndësisë së ruajtjes së ambientit? Në fakt, nuk mund të themi që jemi të kënaqur për faktin që kemi këtë situatë të cilën e kemi dhe po duhet rregullisht të merremi me shumë aktivitetet që kanë të bëjnë me rujtjen dhe kujdesin për mjedisin jetësor, me shumë fushata, me shumë aksione dhe fatkeqësisht po vazhdojnë ato shprehje të këqija të qytetarëve, të një pjesë e madhe e qytetarëve, po e them shpeshherë që apo gjithmonë që kjo po shoqërohet edhe me atë papërgjegjësinë edhe të institucioneve, pra të gjithë bashkë po i kontribuojmë kësaj gjendje. Megjithatë, nëse flasim për atë që një organizatë duhet bëjë, nëse flasim për atë rol apo mision të cilin e ka një grup civil, unë mendoj që ne jemi të kënaqur, sepse ja kemi dalë në mënyrën më të mirë që të gjitha ato aktivitete, të gjitha ato të pritura, të cilat pritin për një grupi, për një organizatë të realizojmë, dhe këtë bazojnë në faktin që janë bërë deri me tani 6 aksionet më dhane të Kosovës, që për vitit 2012, mirë po janë bërë 100 aksionet të vogla, si që është ky sot, por edhe shumë e shumë të tjera, kemi arritë të kemi pjesëmarrje të 10 mijëra qytetarëve në secilin prej aksioneve, pra janë diku mbi 300.000 qytetarë që kanë marrë pjesë gjatë gjithë këtyre viteve sa ne zhvillojmë fushatën, kemi arritë të përfshijmë të gjitha institucionet, qoftë ato lokale, qoftë ato qendrore, kemi miq shumë të mirë në media, të gjitha organizatat, shumë biznese, pra janë ato që një organizatë keni arritur ato që ju e keni pretenduar në fillim. Mirë, po ajo çfarë nuk është arritur dhe është ajo që e thash në fillim, që akoma nuk po mundemi që të ndikojmë atë sa duhet po me aktivitetet që keni pasur në javën e ndryshimeve klimatike, këto që ishin të fundit, e në cilat në ditën e fundit ishte pjesë e neve e pame dhe në pamjet Natalia Apostolova, shefja e zyrës BE-s në Kosovë, sa keni arritur në fakt të ngrihtni vetdijen? Apo neve na duhet që të vi dikush nga jashtë dhe të na tregojë se çfarë duhet bëjmë? Po jo, mendoj që edhe ne vetë dimë çfarë duhet bëjmë. Po nuk është që e bëjmë. Kjo përfshirë nuk e bëjmë. Kështu që them kur i përfshim të huajt, na ngritet pak sensi i përgjegjësisë. Është vërtet kjo se si popull jemi pak më mikpritës prej natyre dhe e ndjejmë atë keqardhin kur dikush na çorton ose dikush ofrohet na dim të na vije keq. Dhe ishte rast i mirë sot që ishte zonja Apostolova bashkë me zonën Solba po ashtu në aksionin ton dhe ne u munduam që të punojmë së bashku për disa orë dhe pse ishte shumë nxehtë. Ishte mbi 30 gradë, mirë po ja dolem që t'i pastrojmë ato mbeturina në hyrje të parkut të Gërmisë, që është vërtet për të ardhur keq, që pamjet të tilla vazhdojnë të kemi në vendin tonë, e aq më pak në për zona si që është Gërmia apo dhe zona tjera që janë atraktive për të vizituar. Andaj ne ja pastruam atë lokacion sot, i vjen mbjellëm edhe disa lule bashkarisht që e dham atë mesazhin të cilin pretendojmë ta japim. Mirë po çfarë mbetet për të bërë është prap t'i trasim dërgjegjes, sepse me këtë që po ja bëjmë vendit tonë, për këtë që po ja bëjmë këtij planeti, po duket sikur po duam shkojmë në një planet tjetër. Në fakt, koha di të bëjt vetën dhe gjithmonë di të jap edhe dënimet për ata që meritojnë. Unë doja të flas me zonjën Heidi rreth këtij problemi, po e cilësoj globalme që në pjesë të ndryshme të botës, kudo në botë është prezent problemi i ndotjes së ambientit. Zonja Heidi po besoj që ka vizituar vende të ndryshme të botës. Do doja të më bënte një krahasim ku qëndron Kosova nëse do të krahasoj me vende tjera të cilat ajo i ka parë, ka qenë pjesë e organizatës Let's Do It World, kështu që po besoj që ka shumë për të bërë krahasime. Yes, she says that the problem is the trash is spread everywhere, in every country. And she wants to know your point of view in Kosovo case. In this regard, what do you think about Kosovo, the organization of activities, since you have probably been in different countries and you have seen how they organize the activities? Çfarë do duhet ndryshoni? What should we change in Kosovo? To compare Kosovo? Yeah, to compare Kosovo with other countries in this regard of
I should say that Kosovo is really active movement, and we see this activity in our social media, and actually I should say that it's absolutely a great example to inspire other teams in our network. So it's absolutely great. E thot se Kosova është shumë aktive dhe është një shembull shumë I mirë. Ne shohim në rrjetet sociale aktivitetet e Kosovës dhe është e shkëlqyeshme. I love to hear it. It means the situation inside the country. If we compare Kosovo with, for example, In the regard of comparison of the situation about the waste. Yes. Okay, about the waste situation. Yeah. Okay. The waste situation in the countries, of course, are very different. In our network are even countries from Africa, from India, from developing countries like Switzerland, Austria, a lot of countries, different countries. And the comparison is actually, it's very diverse. So we are facing here diverse situation about legislations, about how the government is actually attituding towards the waste, how is the waste management systems are hold, and this kind of activities are also really important. So, would you like to translate? Okay. Thot se gjendja me problemin e menaxhimit të mbeturinave është ndryshme në vende të ndryshme. Thot se dallon nga shteti në shtet, nga ndi në Afrikë, po është edhe një shtet më të zhvilluar siç është Zvicra. And also can say it. Ka dhe lloj-llojshmëri të se si organizohet kjo në nivel vendi, po ashtu dallon edhe legjislacioni nga vendi në vend. Mënyra se si funksionon edhe menaxhimi po dhe sistemi ligjor. Është qartë. Okej. Luan përfaqësuesi I Let's Do It Albania në intervistat voksa që neve pa më herët përmendi 15 shtatorin. Do doja që të na flisni pak. Po, 15 shtatori I vitit 2018 është ajo dita D, që I thonë dita D, ku ne po synojmë mobilizimin e 5% të qytetarëve të botës që ta pastrojmë botën. Pra është dita pastrimit botës, në 200 shtete synojmë të mobilizojmë. Që pretendohet edhe dy vendet tona atje. Po sigurisht, dhe Kosova dhe Shqipëria dhe shtete tjera të rajonit që bëjmë pjesë e lëvizjes Let's Do It World. Po besoj që para asaj do të ketë edhe aktivitete tjera. Ne nuk do ndalemi, ne jemi aktiv gjatë tërë kohës, ju e dini, por që sigurisht ai angazhimi jon kryesor do jetë që dhe ja kemi vënë vetes si kusht që me 15 shtator të vitit që vjen mos të kemi deponi ilegale në Kosovë. Dhe për këtë po punojmë çdo ditë bashkë shumë ngushtë me institucionet, me komunat, kemi bërë evidentimin e deponive të cilat ekzistojnë në Kosovë, fatkeqësisht është numër I madh, dhe jemi në fazën përgatitore, do të kemi kohë, po them kushtimisht, sepse koha ecën shpejt, megjithatë jemi mirë me kohën dhe është e mirë që të gjithë po pajtohemi që duhet përfundimisht të japim fund kësaj problematike. Dhe kjo do ndodh, unë besoj që Kosova do jetë shembulli ashtu siç e tha edhe zonja Hedi, që deri më tani si Let's Do It Kosova jemi model për brenda lëvizjes, ne do jemi shembulli më I mirë I organizimit të aktivitetet me 15 shtator dhe ta bëjmë më të vërtet Kosovën në top lajmet ndërkombëtare si një prej shteteve që e ka organizuar shumë suksesshëm këtë fushat. Me shumë dëshirë do doja të isha pjesë e kësaj fushate. Po ju jeni pjesë në fakt. Po të isha edhe fizikisht, sepse kjo që bëjmë patjetër. Kështu që kemi kohë një vit të caktuar që mund të bashkë organizohemi, sepse sigurisht që të ndodh kjo, një prej atyre shtyllave për ne kryesore është përkraja mediale që fatmirësisht ne e kemi shumë mirë në Kosovë dhe njëkohësisht krahas kësaj është edhe përkraja institucionale dhe kur këto të gjitha I kombinojmë bashkarisht edhe me vullnetin e shumë vullnetarëve dhe shumë dashamirëve të natyrës, patjetër që edhe qytetarët tonë do reagojnë sepse ne e dimë që qytetarët kenë mirë. Duat mbes tek qytetarët. E mira është që neve kemi shumë të rinj. Pjesën më të madhe shoqërisë se kemi të rinj. Njerëz që marrin vesh shumë lehtë, kështu që po besoj që gjitha këto aktivitete, madje edhe vetë ky emision do të kryejë një emision të rëndësishëm në kuptimin që të ngrisë vetdijen e qytetarëve tanë. Dhe unë do doja të flasim edhe më gjatë, por që kohat më ik, minutat në fakt më duk sikur I kanë shumë shpejt dhe me që kemi zonjën e Hedi këtu, do doja që përfund na jepte një mesazh. E tham që ka parë vende të ndryshme të botës, ishte edhe në Kosovë, ka marrë përshtypje të mira të cilat ajo veç I përmendi dhe do doja që këtë bisedë ta përmbyllim me një mesazh nga ana e saj. We're coming to the end and
she wants a message from you, since you have visited different places of the world and you have a good impressions from Kosovo and our movement. So what is your message in this regard? My message is that people should be aware about the situation, what they are creating. People should be working with the mindsets and know about what the situation in the world, because the waste situation is going worse and worse, and the trash is increasing scale. And we should act today, and we should actually work with the youth as well. And it will be very important that we provide, as a generation, and take responsibility and saying to the youth and how they should act or how she should see the situation, what are the values here. So we are responsible as a generation to creating an impact and creating the change in the world right now, and acting all together. For me, as I'm representing the World Cleanup Day, which is 15th of September 2018, when 150 countries are coming together, hopefully on this absolutely great movement is the same activity and as Kosovo is. So and all this movement is going to grow in scale. So we are creating an impact, and hopefully we can do it. So let's do it. Yeah, we will do it. Okay. Thotë që gjëja e parë që do të bëjmë është që të punojmë në rritjen e vetdijes dhe ne të thërrasim mendjes që duhet ta ndalojmë këtë dukuri, sepse problemi i mbeturinave po rritet dhe dita ditës po bëhet edhe më keq. Ajo çfarë tjetër thotë është se ne duhet të punojmë me të rinjt, sepse ne jemi gjenerata e cila mund të ndryshojmë diçka. Dhe thotë se kjo sot këtë përfaqëson Let's Do It World dhe promovon 15 shtatorin e vitit 2018 dhe duke e marrë Kosovën si shembull të mirë, duke marrë parasysh, atëre kjo shpeson se ne do të krijojmë edhe shtete tjera në mënyrë të tillë, do ta organizojnë këtë event dhe shpeson që ne mund të ta bëjmë këtë së bashku. Një falenderoj shumë për kohën që gjetët sot për ne, dhe po, e thash edhe në bisedë që we will do it, do ta bëjmë patjetër. Faleminderit shumë që ishit sot me ne. Njerëz të mençur, njerëz të cilët vlerësojnë ambientin, vlerësojnë natyrën natyrisht që bëhen pjesë e Let's Do It Kosova.